Ось помджун му малти, а? No, jo rregulloja pak. Pak? Hala moshu s'pomuj. U myta ty rej po badjo. E kush është tash kjo? Nuk di. Ko se kupo? Unë e di kush është. Hala pas kuna, kjo e pas ka gjithë këtë gingole. Ty, o sa drizeza. O sa drizeza të vrop, zotit vrop. Po kjo është komisioni. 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 E ju, Mr. Sadri? Po, unë jam Sadri. E, kush kjo këtu? A kjo, kjo kjo e jam Gjyda. Jo, nuk jam. Jam korë, po m'kanë shu. Ta shë me këtina këtu e Alis. Alia? Sorry. Alia? Oh, ju, Mr. Ali, good, po, very po, good. Po, unë jam Alia. Mr. Ali, se zotri Sadri reh gruja ty? Madho, nuk e di, valoj. Pse me ti arat për reh grun time? Ali, më si hegore, por zotin, Ali. Sorry, kjo, këtu, kjo kush? Kjo, gruja jem Raza, edhe këtë kom gruje. Jo, pasha zotin, më kelë shue. A i më Raza? Hello. Jena nda që dy dit. Unë jam gruja Ilazit. Ilazi? Kush e ka kon Ilazi? Ilazi, aj budolla që shet kaseta. Ti pra s'ka gruja heq. Kam mëre qyrë s'kam, heq u ty që po flasin. Këtë jam gratë i mija. Jo, nuk jam. Asune nuk jam, valla. A po shune pjo mes. O, Sadri, ma je vetën që u korit e brebur. Kadale, kadale, please. Këto dy grajat, grujat Sadrijes. Po bo të dyjat jo të Sadriut veç, u ma hetën pak, po. Gruja ty, shpia jote. A jo, nuk kam unë gru. Unë jën vetëm. I ka de gruja të ngatit, o me ty që vetëm. Oh, sorry. Ti shko shpia ty, aj ardhi të shpia ty, pim kafe bashk, rim bashk, flasim bashk, okej? Okay? A po merë vesh dikur që ka pëthot kjo a ju? O, kjo pëthot, shko të shpia jote e prete atje. Kjo mësa ne i vjen me pi kafe me ty. Hej, lume ti ali, po do me dorë na foka. Shko, shko shpia me njëherë, please. E, masi pëthot please-i, po shkoj. Ti, pra, ka dy gruja? Jo, mëre, i kom ti gro, e kom edhe Hamidën, po shku dreqit e nona vetë. Nona dreqi? Cila dreqi, qka dreqi? Edhe nona dreqi, veci ka dreqi, që më si doj, një sojo. Oh, yes, okej, okay, okej, okay, fajn. Këta kic, këto fmija, kusha, krejt mahala? A jo, vëllaj, nuk jetë mahalës, krejt fmija ton janë. Po, po, bile gjysa nuk o këtu, se krejt jenë tonë. Do të rozës, do të hamidës, do të mitë. Oh, no, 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 no. Sadria, father, baba Sadria, krejt. Po, krejt, oh, no, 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 jo mundur, please, no. Qka me bo, gjithë fukara jemi na. Po, jemi kala blake, s'pona në dzer shpije, me kun më në maru, dikosh një shpije, din. Shpija? Sorry, shpija. Pasha zote, ne qkru më në maru shpina. Tash pajtohna. E po me maru shpina, pajtohem e qysh jo mërë. Qysh jo mërë po. No, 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 shpia, folish tomorrow shpia. Tash pajtohna, pajtohna, sa dria me grujat, okej? Okay? Ah, ja? E po s'kem qatë pajtohemi, pajtohem jemi na, më s'ki det, më s'ta kështu ti që bojmë na kështu. Pajtohna, dashuria. A si, hisha dhe qaltije. Gjyllë, po thot, me u përqafu. Gjyre, bonën preke para fëmijëve, dreqit han! Edhe muë, bonën preke, në ven i dekun je. A mërë vesh? Po ka dole, bre, ka dole. A për dole me në maru shpin, a nuk për dole. E të këtë puthi. Dashuria, shumë, shumë seksi.
Sorry. Ai, po, shkojte, Mr. Ali, ha? Ok? Bye. Bye-bye. Shta që treqe të hori? A po mdo këta, pak më parë mështive urdzova. Pela, thjo, pela, thjo, pela, thjo, pela, sa dre, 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 sa Po, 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 po. E shka po përzvjesht e në punë tona? Po, këku mora ju më fa me orë këtë zëne, nuk kisha orë. Ju gazetarët sot nga keni orë që që tu? Bastard. O, ka dale bre vlo, po lenu me thonë një fjallë. As një fjallë. As një fjallë. A petë... Ua, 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 atini! Ua, ua, atini! Ua, e vetë burë! Atini, plasën! Atini, plasën orë! Tu, atini, plasën orë! Kush ka thonë? Akimi, vëndrëja me djali uvë! Akimi! Po! Ku, ku për neve, morja zotit! Po, këku ka vlavi nusës! Ju shka pas këm bobre! Hor gjaldë për burë! Hor shbaldën! Po, që sa ka të zohet e mikë? Po, unë jem... Më falë një abon me ditë ku shke kë? E kë është miku jem! Imi me qasu para dy dite sot, se dhe njëftëm! Qo për zishti gazetare? O, jo, Sadri, jo! Nuk ish gazetore kjo. Ha? Kjo është ajo komisioni që ka qu qika jem. Komisioni? Po ku ja qilun me arë tonë për një ditë? Shpet, shpet kam di. Tepsia të soqa të saurën dhe më bëtë flasë u kërëtu me këta misë përshë. Sari Lapjoni? Sari Lapjoni? Po? Sari Lapjoni, je arrestu në emën të ligjit. Pse a? Policitja? Po, Eu Sadri Zeza po që t'ka hongër dreqi me sudën. Po vjen keq, qashtu i komurnin, Sadri. Po mirë bre vur. Pse pe burgos, shka ka boki i shkret? E ka kesh rajtu familjen, i ka re gratë e fmite. Oho, a për që ta? Dhuna në familje të na dënot me ligjë. Për që ta për burgos, ha? Që i kom re gratë e fmi, gratë e mija, për të me burgos, ha? E zbe djallu dhe stonë të poshë zotit. Sa Sadri, për sa Sadri... Po, nalu burë, ku pe din ti që i ka rreh këj gratë? Në kordë në gjyqë ankesa me shkrim. Ankesa me shkrim? Po. Ja, bre burë, s'ka kush shkru këtu. Unë s'di kush ka mujt me shkru. Ja, ka, ka. Ka dikush që din me shkru e ka kry shkollet e dveqarës. Ras, 700 dreqen të hukshin. Valla e kush do që e ka shkru atë ankes, është rëndë. Po, valla se ne kur burë e unë kurs në ka rreh, kur e për i. Basa Sadri, unë po të presë të deri sot këthejsh. Eu, eu! Eu! Më shumë i burgut. Nuk u bajte shumë, veç dy ditë. E qka fitova, kur gjajqë. Ku mara mu i dhu, gratë mu ka rinu s'po flasin, Hamidja s'po këthejet, ka qënë selam që zorë që këthejet, e më zëmo keqë, cirkus hone, as fitova, kur farë, ndihme, as nuk të ma maru shpine re, keqë këtë halakam, mas miti kaloj, Alia, ajo gjermon ka s'po i delpi shpije. Jo shoqdu për i bashk, po flasish bashk, po bojnë bashk, po pish kafe bashk, gjithë të lume bashk. Ej, lume aj për veti, lume po na fokë që kish posë, bre. Ja, e hongë dreqi. E, Sadri Lapjoni, Sadri Lapjoni, rahmet posë shpirti. More, dhe që kjo gazetarja, që mu sirkine për shpi, që thajnë ajo është komision. Edhe jo shëtë zotë si shi që keqe, ha, e madhe, e shnosh, e re, dhe jush, e weu. Mirë në faqëm, dëmë, dëmë, dëmë.